Gjykata ka lënë në burg 2 prej 3 personave të arrestuar për korrupsion në sistemin e drejtësisë. Me kërkesë të prokurorisë për paraprakurave mbeton avokatja Donata Lepenica dhe 32-vjeçari Yzeir Bala, ndërsa masa e sigurisë arrest shtëpie është vendosur për të proceduarën tjetër Megi Naksi, kjo për shkak të shtatzanisë së saj. Tre personat në fjalë u arrestuan më 27 shtator, pas një hetimi të nisur kryesisht nga prokuroria e krimeve të rënda. Hetimi ndaj tyre nisi më shumë se një javë më parë në bazë të informacioneve të marra nga organi i akuzës për një masë sigurie, po i fjalë për një të akuzuar për prodhim dhe shitje të lëndës narkotike, të cilit ishte kapur një sasi prej 3 gramësh, për kundrejt dhënies së një shumer prej 2000 euro është kërkuar marra e një mase më të lehtë. Menjëherë me urdhër të krimeve të rënda u bllokua serveri i kamerave të sigurisë së prokurorisë Tiranës, veprim ky ndërmarr për herë të parë në historinë e akuzës. Pamjet filmike kanë fiksuar momentin kur avokatja futet në zyrën e prokurorit ndërsa nga përgjime telefonike pulohet se ajo i drejtohet pandehurit që ajo mbron, se gjithçka e ka zgjidhur me prokurorin e çështjes. Biseda me të akuzuarën është bërë pak çaste pas takimit të saj me prokurorin e Tiranës në zyrën e këtij të fundit. Vetë prokurori Përparim Hasa e ka mohuar akuzën dhe madje ka mohuar si është afruar para nga ana avokates, megjithatë ai është në hetim nga prokuroria për korrupsion.